Ardhja Partisë Demokratike në pushtet në zgjedhjet parlamentare të 2017-s është një detyrë patriotike, ka deklaruar ndër të tjera koordinatori i Partisë Demokratike për Qarkun Shkodër Arben Ristani gjatë takimit me kryesinë e Partisë Demokratike në Bashkinë e Malësisë së Madhe. Ristani ka theksuar se Partia Demokratike duhet të bëhet gati për zgjedhjet e ardhshme parlamentare për të fituar ato. Jemi një vit para zgjedhjeve të përgjithshme. Një vit para zgjedhjeve të përgjithshme, sot për demokratët nuk është më thjesht militantizëm që PD-ja të vinë pushtet, nuk është më thjesht interes që PD-ja të vinë pushtet, interes qoftë dhe personal, po këtë herë është për mu detyrë patriotike. E them kështu sepse sot kemi përpara një qeveri e cila po punon në mënyrë antikombëtare. Po varfron popullin, rendi dhe siguria është në ditën më të keqe dhe absolutisht për demokratët është detyrë kombëtare që PD-ja të rivinë pushtet. Në mënyrë që t'i rikthehemi dhe jerë punës, ta bëjmë dhe jerë Shqipërinë kantier siç e kishim, për të ndërtu, për të punu, në mënyrë që Shqipëria vërtet të shkojë dhe të jetë antare Bashkimit Evropian në mënyrë të denjë dhe jo me fani për shprehje me breg grisme. Më pas, koordinatori për Selin Blu në kryeqendrën e Veriut i ka njohur demokratët me riorganizimin e ri pas zgjedhjeve lokale të 2015-s. Mas ju bo analiza që mbaroi diku nga nëndori për një periud disa mujore u la pa u marë vendimi në mënyrë që të shikoj reagimi i degve dhe përfundimisht me propozim të kryetarit Partisë Demokratike Zotit Basha dhe me vendim të Kryesisë Partisë Demokratike u vendos që për degën e Malësisë Madhe zgjedhjet bëhen nga e para. Arsyet se pse janë arsyet e analizës, arsyet e rezultateve, arsyet që juve i keni nxjerrë në analizë dhe që nuk janë për të diskutuar tashi sepse vendimi është marrë. Zgjedhjet do bëhen nga e para. Neve do duam të hapi parë është të verifikojmë antarësinë e Partisë Demokratike. Pse do ta verifikojmë antarësinë? Sepse të gjithë e dimë që kemi antarësi fiktive. E dyta, kemi antarësi që është këtu, por ka lëvizë me parti tjera. E dyta, do shohim trupën drejtuese të seksioneve. Kryetarët, sekretarët, pastaj do vim në nivel grup seksioni dhe në nivel kryesie dhe kryetarit dege. Më pas mbledhja ka vijuar me dy orë të mbyllura, ndërsa është caktuar edhe grupi punës në përbërje të cilit janë Arben Ristani, Greta Bardeli, Hysni Burgaj, Ramadan Likaj dhe Mimoza Regjvelaj. Procesi zgjedhor në Partinë Demokratike pritet të kryhet brenda muaj qershor. Pasi të propozohen emrat për kryetarin e Partisë Demokratike së degëve, ato të dërgohen në qendër dhe më pas kryesia do vendos për emrat që do garojnë për postin e kryetarit.